Përshëndetje dhe mirë se takohemi me intervistën e avës këtu në ekranin e servisit publik. Pandemia e koronavirusit rëndësisht ka ndryshuar punën e universiteteve, si dhe mënyrën e studimeve kudo në botë edhe te ne. Këtë emision sërish e kemi kushtuar çështjeve arsimore, gjithsesi fillimit të vitit të ri akademik dhe sfidat me të cilat universitetet ballafaqohen në kohën e pandemisë, përpjekjeve për të rikthyer në funksionimin normal të universiteteve, si dhe për ata se në çfarë forme do të fillojë viti i ri akademik. Këto çështje do t'i shtellojmë bashkë me prorektorin për arsim në Universitetin e Tetovës, Reshat Çajili. Mirë se takohemi, zotri Çajili, për herë të parë në intervistën e javës. Mirë se ju gje, mirë se erdhët. Faleminderit. Sa jeni të gatshëm për të filluar vitin e ri akademik në Universitetin e Tetovës? Me që gjendja e epidemisë edhe matytje është duke vazhduar, ne me që tani ndodhemi në prak të fillimit të vitit të ri akademik, në mbledhjen e fundit që kemi pat para një jave të Këshillit të Universitetit të Tetovës, kemi diskutuar rreth mënyrës së mbajtjes së mësimit në universitet. Por paraprakisht në kuadër të universitetit është bë një anketë si me studentët ashtu edhe me stafin akademik, nga e cila anketë rezulton se diku mbi 60% e studentëve preferojnë mbajtjen e mësimit me prezencë fizike, ndërsa nga stafi akademik rezulton se diku mbi 70% janë për atë që mësimi të mbahet me prezencë fizike. Por përmendja atë se kjo formë e kombinuar e mbajtjes së mësimit, do thotë sidomos kjo mbajtje e mësimit online, por Universitetin e Tetovës nuk do të jetë një themi moment i ri, por arsye se semestrin që shkoi, me që sa filloi semestri veror, u paraqit pandemia dhe ne në rrethanat e krijuar gjatë gjithë atij semestri kemi mbajtur mësimin online që disa universitete asgjë e aplikojnë diçka të tillë. Zotri Çajili, do bisedojmë pak më vonë edhe në për këtë, domethënë për fillimin e për vazhdimin e procesit mësimor gjatë kohës së pandemisë. Po më intereson domethënë jeni të gatshëm për të filluar vitin e ri akademik? Kjo është pyetja dhe keni vendosur që mësimi të realizohet në formë të kombinuar apo me prani fizike? Mësimi do të mbahet në formë të kombinuar për arsye se në 13 fakultete që ka Universiteti i Tetovës nuk janë rrethanat në çdo fakultet një lloj. Për shembull, Fakulteti i Mjekësisë ka specifikat e veta, sidomos themi ajo praktika domos duhet të mbahet në spitalin e Tetovës ku mbajnë studentët. Kurse themi ligjëratat është e mundshme që profesorët të mbajnë edhe online. Kështu që në bazë të anketës, do thot, kemi fakultetet të cilët ma të e preferojnë formën me prezencë fizike, por ka dhe të tjilë të cilët preferojnë formën e kombinuar, themi që ja, ka pat një fakultet që propozonte që viti i parë të mbahet me prezencë fizike, kurse viti i dytë, i tretë dhe i katërt të jetë mësimi online. Është më rëndësi që i përmendet që i keni pyetur studentët, kjo është. A i keni marrë protokollin e autorit? Shemur, ja, themi, ja të është anketa e bame. Ja, dhe janë dhana, sa do që nuk di do të mund t'i lexoje, por kjo të regon këtu se tabelet që kemi këtu. Zotri Çajili, në këtë drejtim që flasim për mësimin e kombinuar, a i keni marrë ndoshta protokollin e autoriteteve kompetente, këtu flasë për Komisioni për Sëmundjen Gjitëse, vendimin e Ministrisë së Arsimit, për mënyrën se si do duhet të zhvillohet mësimin e për universitete, deri në këto momente, keni marrë protokollin? Ne, diçka të tillë, për momentin ende nuk kemi, por vetëm të potencoj se mbajtja, kemi pat edhe mbajtjen e provimeve në fatet si të qershorit, ja të shëdhet të shtatorit, të dy format, edhe me prani fizike dhe online. Atje ku provimet janë mbajt në prezencë fizike, normalisht janë respektu protokollet, do të të kontroli i studentit në hyrje të universitetit e kështu me radhë. Kështu që nëse ne do të mbajmë, do të thotë në disa fakultete programe studimore, mësimin me prezencë fizike, normalisht se do të respektohet protokolli ashtu siç e parashen në mënyrë që mos vinë deri te
përhapje e smundjes. Flasim për këtë që po thënë që tani, flasim për protokollin e përgjithshëm që i dim në për institucione e tjere tjera, por cili është, ku që dërën problemi si pas jush që ende nuk është dorëzuar protokolli, ose detajet të themi për universitetet, pasi që në ndajnë dhe pak ditë para fillimit të vitit të ri akademik? Me që ne themi javën që shkoj, diskutuam rreth këtyre çështjeve se si do të mbahet mësimi, do thot në përgjithësi, do të thonë qendrimi as i mësimit do të mbahet në formë kështu në formë të kombinuar, edhe njëni modele dhe modeli. A më keni biseduar brenda universitetit të Tetovës? Po, jo, në kuadër të këshillit të rektoratit të Universitetit të Tetovës, kështu që me që viti akademik, sidomos me studentët e vit parë, mund të fillon, edhe këtu nuk e kemi ende, a do tjetë me një tetor ose me katër tetor, por gjatë javës arshme, pasit në përfundon edhe fati treti do të dihet, ndoshta mund të në do programe studimare, me që këto ditë ende kemi një fat plëcus të shtatorit, mund ndoshta në një fakultet ja themi si të mjekësia, ligjëratët fillojnë me 13 tetor. Kështu që mbrenda javës që vinë, ma çdo gjë do të dihet se çka do të bëhet, cilë do të jenë ato fakultete që do të mbajnë mësimin online, cilë do të jenë ato me prezencë fizike dhe pastaj do të marrën udhëzimet e duhura. Se përket protokollit, përfaqësuesit e këtij universiteti ja kanë pasur takime me përfaqësuesit e Ministrisë së Shëndetësisë së Arsimit në lidhje me protokollin, ai keni sugjeruar, sigurisht keni pasur edhe normalisht, ai kanë marrë parasysh këto sugjerime që ju. Normalisht se do të themi kemi pa takime dhe ne do të vazhdojmë që jemi institucion publik, shtetëror, dhe mos të komunikojmë me ministrit përkatëse cilët japin udhëzimet e duhura. Ti përmendim edhe njerë ma detajisht çfarë detyrime më saktësisht do të kenë studentët dhe stafit universitar në lidhje me zhvillimin e procesit arsimor dhe parandalimit të pandemisë, gjithmonë flasim, duke marrë parasysh se pandemia ende nuk ka mbaruar. Po duhet qofshin studentët, qoftë stafi akademik, duhet t'ju përmbahen, themi, rregullave të cilat janë të propozuar. Ja themi, bie fjala si mbajtja e maskës, që është diçka obligative. Kështu që nuk mund tani çdo gjë të dihet në detaje, do të jenë rrethanat të cilat do të kushtozojnë. Para hyrjes të fakultetit pash tani edhe matje temperaturave nëse nuk ka bërë. Po kështu do të vazhdojë ajo, kështu do të vazhdojë edhe matutje. Studentët përmendat cilët do të vinë bajnë mësim në prezencë fizike, në hyrje do t'ju mate temperatura dhe pastaj kush do t'lijohet do t'hyjë brenda, kush dikush mund të edhe mos lijohet nëse konstatohet se ka temperaturë të lartë. Në këtë vit akademik, sa përqindje të ligjëratave, se përmendit dhe tjetë në formë të kombinuar, të ligjëratave, të provimeve, konsultimeve e tjerë, i keni parashikuar, ndoshta të mban nga distanca, pra online, dhe sa me pranim fizike këtu? Në bas të anketës këtu, ne kemi, çdo fakultet është deklaru se kush çfarë forme donë. Tani, në përqindje, unë nuk mund të them, përqindja ishte e përgjishme se, dhe me thanë, të 60 e diçka përqind të studentëve duhem si me prezencë fizike dhe mbi 70% e profesorve po ashtu duhem, themi, mbajtjen e ligjëratave me prezencë fizike. Kjo është e përgjishme. Ta është nëse him në për fakultetat, i kemi laramani, nuk është njësoj në çdo fakultet. Po, a do të mundësohet për shembul mësimin nga distanca dhe dhënje e provimeve studentve të cilët vinë nga qytetet tjera, për shembul Shkupi, Struga, Lugina e Preshevës, Kosovës e tjerë, dhe nërsa në lidhje me mësimin për prani fizike, më intereson a parashikohet ndoshta shkurtimi orëve të ligjëratave? Për momentin nuk kemi para pa në shkurtimin as të orëve të ligjëratave, por as edhe javët të cilët janë për një semestër. Se çka mund të ndodhë, kjo do të varet prej gjendjes, nëse bie fjala përkisohet gjendja matutje, ne do të jemi detyruar të veprojmë bazë të rrethanave të cilët do të krijohen. Kurse kjo pjesa tjetër e pyetjes suaj se si mbahen mësim, themi mbajtje provimeve, ne do të thonë kemi mbajtur provime online ku
ja student që kemi pas nga Kosova, rrethanat të cilët u krijuan në Kufi, atyre jashtë mësuar që provimin ta mbajnë online ashtu siç kanë mbajtur edhe studentët. Do të mund të vazhdojë. Kurse në mbledhjen e fundit të Këshillit të Rektoratit u bisedua edhe kjo çështje që mbajtja e mësimit online, por ku stafi do të jetë i obliguar të vinë në objektin, në lokalet e universitetit, jo nga shtëpia, ku ose sidomos mbajtja e ligjëratave me prezencë fizike për këto studentë të cilët janë qoftë nga Kosova ose qytete të tjera jashtë shtetovës, çdo profesor të ketë me vete laptopin që edhe ligjërata e tij të përcjellet edhe online të këto studentë të cilët nuk mund vinë. Nga këtu, nga hapësirat e Universitetit të Hovës, ata vetë sigurojnë laptopin apo? Jo, jo, profesori do të me laptop do mbajë mësim edhe para studentëve të cilët janë me prezencë fizike, kurse këto studentët janë jashtë Tetovës, për shembull, ose Kumanova, Struga, Bie Fjala, Dibra ose të Kosovës, ato do të kyçen në sistemin online. Kjo është për të përshëndetur, por a ka kushte, se përmendëm pak më parë, për të realizuar mësimin me prani fizike, duke respektuar distancën, dezinfektimin e domozoshëm të klasëve dhe gjithçka tjetër që do të jetë në dobi për të mos përhapur të themi koronavirusin? Ne si universiteti kemi ato kushte, për arsye se në përjashtim të fakultetit të mjekësisë, ku është numri më i madh i studentëve, në fakultete tjera, mbas, themi, numrit që kemi, nuk kalon mbi 50 student, ku kemi amfiteatrat, cilat kanë të 150 vende, do thot, është, themi thash 50, po ato mund të jetë maksimumi, ka që lëvizin 30, 35 deri 40, siç dihet, do themi në ligjërat 3-4 mos vin, do të thonë për 30 student në një amfiteatr do të ishte janë kushtet ideale për të mbajtur mësimin në prezencë fizike. Të sqarojm këtë muhabetin ti, gjithë jemi dëshmitar se pandemia po krijon një sistem i ri të arsimor, por sa universitetet tona, gjithësisht Universiteti i Tetovës, është i gatshëm të përshtatet me këto rregulla të rrisi që imponon vet pandemia? Mendimi juaj. Tani pandemia, siç jepen mendime të ndryshme në nivel botëror nga njerëzit që ma drejt për drejt merren me këtë çështje, që thonë se pandemia do ndikon që të krijohet një rend i ri botënor. Ai rendi botënor do të jetë sidomos digitalizimi i çdo gjëje. Kështu që pikrisht pandemia, themi për herë të parë, ndikoi që në universitetin ton, për shembull, studentët të paraqesin provimet online. Pastaj për herë të parë studentët në universitetin ton, ja themi siç kishim gjatë këtij muaji regjistrimin e studentëve, po ashtu pagesat e semestrave i kanë bërë online, që unë këtë moment, sa do që në rrethanat të këtila të jashtëzakonshme, po e konsideroj si diçka revolucionare, sepse po ndalet ma ajo praktika e maltretimit të studentve në përshalteret e postave dhe të bankave, ku këtë çështje ma teknologjia, digitalizimi e ka zgjedhë. Dhe kjo në të ardhmen do tjetë diçka ma e përditshme. Dhe ato format klasike të administratës të cilët sot i kemi, besoj se shpejt do t'i takojnë të kalorës. Dhe vlerësimi juaj është se mirë hapron universiteti? Kjo është shumë diçka e mirë. Kjo është shumë diçka e mirë që studenti për gjithçka do të ketë mundësi nga shtëpia gjithë këto shërbime të kryejnë dhe jo të vije të maltretohet, qoftë në për, si përmenda, shalteret ose sportelet e bankave dhe të postave, por një kostisht të kryohen rendet të gjata para referenteve në për fakultete. Zëdhe Qajri e përmendet pak në fillim të intervistës se nëse nuk aboj, UT-ja ose Universitetit e Tovës ishte ndër universitetet e pare që semestrin e dytë ose dimëror e vazhdojnë në kohë pandemie, diku në mars, po, në mars nëse nuk gaboj, në kohë pandemie përmes platformës online. Normalisht që pyetja lind se cilat ishin problemet teknike ndoshta të cilat u përballën, u ballafaquan profesorët dhe studentët në fillim. Po tani thuaj se çdo profesor ka laptop, thuaj se pjesa më e madhe e studentëve po ashtu kanë këto laptopa dhe
mund të ketë pat vështirësine, nuk kemi të dhana se sa përqind të studentëve nuk i themi kanë pat laptop, ose sa të tjerat nuk kanë pat, por në gjithatë kanë mund të gjinden studentët. E përmendë se në veçfaqen e Universitetit të Tovës ekziston mundësia për të paguar online semestrat, provimet e tjera etj, por ka raste dhe pyetja është a ka raste kur veçfaqja është stëngarkuar, të themi, në periudhën e paraqitjes së provimeve ose semestrave, edhe si kalon, te kalon këto? Ne në universitet kemi shërbimin IT-s. Aty kemi edhe profesor të angazhuar, edhe të tjerë të cilët shumë mirë kanë përcjell këtë çështje. Aty ku ka dalë një vështirësi, më njëherë është intervenuar dhe ky proces ka rrjedh normal. Në këtë kohë në të cilën ndodhemi dhe po mësohemi ngadalë të jetojmë me praninë e virusit korona, sipas jush cili model është më i miri dhe të themi më i suksesshëm për të implementuar në këtë periudhë? Po tani përmenda edhe ma herë, tash nuk mund të themi se modeli me prani fizik ose online është më i mirë. Realisht, me që ne me vite kemi përvojnë mbajtjes mësimit me prezencë fizike, por edhe përmendi këtu mendimin e ekspertëve të cilët thonë se mbajtje mësimit online nuk është mësim efektiv, nuk është aq efikas. Mirë, po në rrethanat të cilët janë kriju, kjo është një lloj alternative. Fjala e gjallë, prezenca e studentit, ligjërata, ardhja e tij, gjithsesi se ka shumë efekte, themi, për shkak se në universitet studenti që vinë nuk është vetëm që merë mësime, por aty ai edhe, themi, ka një rol edhe socializues të tij. Me qenë se para pak ditë është mbaroja fati i tretë i regjistrimit të studentëve, në tregoni se si realizuat regjistrimet me sa përqindje të themi të studentëve janë regjistruar për mes platformas online ose veçfaqës dhe sa me prani fizike? Paraqitja e studentëve në formën online ka qenë diçka që ka fillu prej sa është shpallë konkursi diku në Korik, por kuptohet, themi, studentëve u jashtë mundësu edhe njëra edhe tjetra, ku këtu une nuk mund të përmendi me përqindje se sa ka qenë njëra edhe tjetra, por e rëndësishme është e tjetra se ne si universitet jemi vërtet të kënaqur me numrin e kandidatëve që kanë konkuru qoftë fatin e partë, të dytin dhe të tretin, i cili nese pra të premten edhe përfundon. Nëse këtu marim parasysh vitin që shkoj, është vërtet për të befasu se si vjet kemi jo rënje, por kemi rritje të numrit të themi maturantëve të gjeneratës që shkoj për të studiu në Universitetin e Tetovës, gjë e cila nuk është të shumë universitetet tjera në Maqedoni, qofshin ato publike ose private. Zvallo, është kjo për shkak të keni bërë revolucion në lidhje me digitalizimin? Është ajo dhe është tjetra se Universiteti i Tetovës, sidomos në këtë 10 vjetshin e fundit, me që po bën 25 vjet, vazhdimisht ka shënu rritje dhe pamërësisht themi që Universiteti i Tetovës nga filimi themi derivon format të ndryshme, është sulmu, është godit, por të themi kështu figurativisht Universiteti i Tetovës qëndroj si lisë sa do fortunat herën bas herë, kom bas kohë e kanë godit, dhe kjo ka bërë që vërtet Universiteti i Tetovës sot të gëzon një prestigj të popullatë shqiptare në Maqedoni, dhe për gjithë këta janë fakte. Ja, nëse mund kamera, leti merë, të shoha këtu janë dhanat cilën në afat, sa studentë, sa numri përgjishëm, dhe me afatin e nesërm, ne presim të 2000, themi, maturantë që do konkurojnë në universitetin tonë, dhe kjo është vërtet një numër i konsiderushëm, por duke ishtuar edhe diçka tjetër se në këtë gjeneratë të maturantëve, krahasim me vitin që shkoj, kemi pat 500 maturantë ma pak. Dhe ne mendonim se kjo numër, kjo rënje, do të reflektohet në universitetin tonë, por jo.
Zëtëri që Eli, qëfar mendimi keni, a duhet të bëhet screening, ose a duhet të testohen profesorët para fillimit të ri akademik? Flasë për COVID-19. Tani, për këtë çështje do të shohëm çka do të na jepen udhëzime qoftë nga ministria. Do të jetë mirë që do të ishte mirë pra që të bëhet. Që të bëhet, ku e dim, tash mund të ndodh ndonjë nga profesorët të ketë probleme. Do të jetë mirë ajo. Po nuk ka kohë së treqaj. Dhe të ditë kemi deri më. Tani kështu është koha, vërtet është e shkurt. Për çështje sigurie flasim. Po. Po ndoshta do të kishte qenë mirë ajo që ashtu si studentët të cilët do të vinë mbajnë ligjërata me prezencë fizike, njëta gjatë bëhet edhe me profesorët kur të vinë të jenë mësim, të kontrollohen. Edhe studentët, po thani? Po, themi edhe studentët dhe profesorët, më një që themi që mbrohemi nga smundja eventuale që mund. Pa është plus diçka për buxhetin e studentët? Jo, ajo nuk do t'i pagojnë studentët. Apo e keni fjallën për ekipin me të sore, këtu me pas? Po, ajo do të bëhet nga ne, mbrenda, kështu që kontroli kështu i temperaturës për shemë si... Qëfar mendimi keni, a mund të paraqiten shumë të infektuar nga COVID-19 me fillimin e vitit të ri akademik, se këtë pyetje kam parashtruar edhe shkollave fillore? Tash ne nuk mund parashohëm se çka do tjetë, themi situata momentale është kjo, tash ndoshta mund kjo të vazhdoj edhe më të tje, mund të keqësohet, tash ne asgjë para prakisht nuk dim, ato themi nesër nëse përkeqësohet, do tjetë prapë Ministrija e Shëndetësisë, do tjetë propozimet dhe do të ndryshojë situata. Po ideja është kush do merë përgjegjësi, për nëse rritet numrin të infektuarve? Do të shifet, mund për shembull, nëse keqësohet situata, mund ne atëherë mbajtjen e mësimit me prezencë fizike të ndalim dhe gjithë mbahet online mësimi. Kjo varet rrethanat që do të krijohen. A mund të jemi të sigurt se do respektojnë të gjitha masat anti-Covid nga të gjithë, flasim edhe nga studentët? Asgjë nuk mund të përmendim se do të ndodhë në mënyrë absolute, por themi në masë të madhe do të respektohen masat cilët kërkohen. Sa pandemia e koronavirusit ka ndikuar negativisht financiarisht ndaj universitetet ose në universitetin e Tetovës? Për momentin nuk ka ndikuar, themi, koronavirusi në çështjet financiare, pasi mjetet për vitin 2020 janë të siguruara nga qeveria. Dhe ja, po, që vinë në regull, po ashtu edhe tani, themi, me këtë numër të studentëve që regjistrojmë në vitin e parë, do të thotë se do të kemi të njëjtën gjendje si që patëm në vitin akademik 2019-2020. Për në fund, cili do të ishte apeli juaj ndoshta për para fillimit të vitit të ri akademik? Po, apeli im dhe dëshira ime do të ishte që kjo smundje të merë fund sa më para, por në anën tjetër, kjo smundje, pra quajtur koronavirusi, në anën tjetër mund të ketë edhe efektin e vetë, po e teprojnë ndoshta të them kështu edhe pozitiv, edhe jo do të jetë që sa më tepër të digitalizohen shërbimet studentore në kuadër të universiteteve. Unë ka që pyetje patra për këtë intervistë. Nëse keni diçka për të shtuare që nuk ju kam pyetur në lidhje me temën që bisedojmë, urdhroni. Po, të bisedosh për universitetin, është një, ashtu si ç'është universiteti, një universitet shumë i madh me 13 fakultete, me 60 programe studimore, me 300 profesor të rregullt, me 300 administrator, me 400 part-time, është një temë shumë e gjerë që ka shumë çka të thuhet dhe çka të bisedohet. Tash këtu ka lloj-lloj segmente në cilat mund të ndalësh dhe të bisedosh. A ka ndoshta ndonjë problem të cilët për momentin aktualisht po ballafaqoni edhe që ndoshta? Po, tash problemet të cilat ne kemi përmenda, themi janë çështja e regjistrimit, fillimi i vitit akademik, çështja e mbajtjes mësimit në kushtet e epidemisë, këto janë më kryesore për momentin. Faleminderit që ishit pjesë e intervistës. Faleminderit edhe jush për të nderuar të rishikues, ne këtu e përmbyllim intervistën. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë miropafshim javën e ardhshme.